Asociacioni për Kulturë, Edukim dhe Arsim, AKEA, prezanton takimin historik me dietarin Tariq Ramadan, çka I ofron Islami I Evropës. If you want to be respected, respect yourself. Respect yourself means respect your past, respect your roots, and respect your principles. Are you Muslims by name or Muslims by heart? Bismillahirrahmanirrahim. Shumë I respektuar I Tariq, I nderuar I përfaqësues I Bashkisë Islame të Kosovës, doktor Islam Hasani, të nderuar deputet të Kuvendit të Kosovës, ju të nderuar profesor dhe punonjës shkencor, të dashur miq të Tariq Ramadanit. Mirë se keni ardhur në këtë eveniment të veçantë, kisha me thonë, për jo vetëm AKEA-n, por për Kosovën të tërën. Me lejoni që në emër të AKEA-s dhe në emrin tuaj ti dëshiroj mirëseardhje dhe njëherit ta falenderoj mikun ton, Tariq Ramadanin, për kohën e tij të çmueshme që ka nda të shëtis me ne në nënqiellin e Kosovës së pavarur këto 13 orë të veçanta për ne, pasi që vetëm 13 orë do të jetë këtu. Njëherit ju falenderoj edhe juve për kohën e shtrenjtë që keni nda të jeni sot me bulldozerin, kisha me quajt, të promovimit të lirisë së mendimit dhe vlerave të shura demokracisë, jo vetëm në perëndim, por edhe në lindje. Tariq Seid Ramadan është I lindur më 26 gusht 1962 në Gjenevë të Zvicrës. Është filozof dhe dietar prej më të njohurve, jo vetëm në perëndim. Është magjistër I filozofisë dhe letërsisë franceze dhe doktorant I gjuhës arabe dhe shkencave islame në Universitetin e Gjenevës. Pasi ishte I dhënë pas studimeve islame, me 1992 udhtoi për në Kairo për studime të avancuara të shkencave islame. Në rrugën e ngritjes intelektuale ai u kyç dhe inicoi edhe veprimtari të shumta humane përmes shoqërisë civile, me çka ndihmoi të shtypurit dhe skamnorët në disa kontinente, jo vetëm në aspektin material, por edhe në atë shpirtëror e mendor. Është autor I një sër librash në gjuhën frenge, angleze, atë spanjolle, e të cilat janë përkthyer edhe në shumë gjuhë tjera, mëse në 28 libra autorial. Kryesisht në to trajton problemet bashkëkohore të muslimanëve në Evropë, është jo vetëm agitator I integrimit të muslimanëve në shoqërinë evropiane, por edhe mbrojtës I autoktonisë islame evropiane. Prej librave më të njohur të tij mund të përmendim se është libri Të jesh musliman, e për të cilin e kemi një surprizë për vetë doktor Tariqun, po edhe për gjithë juve prezente. Duke qenë autor I 10 librave, artikujve e ligjëratave në gjuhë angleze, frenge dhe spanjolle, ai ka kontribuar ndjeshëm në debatin për çështjen bashkëkohore islame, ringjalljen e studimeve të thella islame në botë dhe çështjeve të muslimanëve në perëndim dhe aspektin e tolerancës e bashkëjetesës ndërmjet religioneve. Është njëri nga personalitetet më prezente në debatet e ndryshme në mediat më të fuqishme botërore si CNN, Al Jazeera, BBC, ZDF e të tjera. Para se t'ja japim fjalën përfaqësuesit të myftiut të Republikës së Kosovës, doktor Islam Hasanit, më lejoni që surprizën që e paralajmërova t'ja shprehi tani në këtë moment, e që ka të bën me aspektin e botimit të librit të parë, kisha me thonë në gjuhën shqipe, nga doktor Tariq Ramadani, e që është libri Të jesh musliman evropian. Faktikisht është ekzemplari I parë që ka dalë natën e pramshit, e sot janë duke u shtyp ekzemplar tjerë, nuk ka dalë ende asnjë ekzemplar, kjo është I pari ekzemplar që është shtyp, prandaj kam pas dëshirën që me këtë rast edhe më adhuru para gjithë juve prezente në këtë eveniment. Ne boni. Tani ja dhojmë fjalën doktor Islam Hasanit në emër të muftiut të Republikës së Kosovës, Naim Efendi Tërnavës. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ashtu si që paralajmëroi edhe zotëriu Samedini, kryetari i AKEA-s, unë e përcjelli selamet e kryesisë së Bashkisë Islame dhe njëherë selamet e Miftijut, i cili në pamundësi që të vente për shkak të udhëtimit jashtë vendit, më ka autorizuar mua që vetëm ta përshëndeti takimin, t'i falenderoj organizatorët për sjelljen në vendin ton të këtij dietari, të këtij kalibri. Me të vërtetë është nder dhe është respekt për ne që ky dietari i këtij kalibri ka gjetur kohë që të vijë te ne dhe të diskutoj temën e cila është një temë shumë aktuale dhe shumë e nevojshme për kohën tonë. Andaj edhe një herë në emër të kryesisë vetëm ju falenderoj dhe uroj që ky eveniment të arrijë suksesin e synuar. Faleminderit. Para se t'ia dojmë fjalën mikut ton të veçantë, shfrytëzoj rastin që t'i përshëndes gjithashtu familjen e tij të ngushtë, zonjën Iman, zbashku me djalin Musën dhe vajzën Nejma, të cilët e kanë shoqëruar doktorin, me çka kisha me thonë se i kanë dhënë edhe kuptim edhe më të thellë kësaj vizite, edhe këtij nderi që ne i kanë bërë si familje, kisha me thonë. Tani do t'ja dhojmë fjalën profesorit që ta mban ligjëratën me titull se çka i ofron Islami Evropës në këtë shekull apo në shekullin 21. Dhe pas ligjëratës që do ta mban profesori, do të kemi rast që spaku 5 diskutues me marr fjalën jo vetëm për të bërë pyetje, por nëse kanë ndonjë qasje, do thotë rreth temës, ndonjë komentim rreth temës, e që ju kisha lut vërtet mos të zgjatemi më shumë se sa 2 deri në 3 minuta. Kisha pas dëshirë që t'i dërgoni në një fletë vogël, kushdo që është i interesuar, do t'i dërgoni ata 5 parët që do të lajmërohen, do t'i kemi parasysh dhe do t'u adhojmë fjalën. Ata tjerë që ndoshta na mbesin, na let na bëjnë halal, se edhe për vonesën së fundi kisha me kërku falje që na ndodhi sepse ishim në televizionin Klan, do thotë që ishte drejt për drejti, prandaj edhe qytetin ton po e dim se si është do thotë komunikacioni, prandaj na bëni halal edhe një herë. Edhe ju falenderojmë do thotë edhe një herë nga zemra për këtë prezencë e cila ka të bëjë do thotë jo vetëm me këtë sallë poshtë, po një numër i këtill, e ndoshta më shumë se kaq i kemi edhe në katin e dytë, po që na përcjellin përmes ekranit që është duke u përcjell prej këtu poshtë. Prandaj ju përshëndesim edhe këtu, edhe juve lart që ju kemi. Zoti ju shpërbleft për kohën edhe mundin që keni ndau do thotë për sot. Ja dojmë fjalën profesorit Tariq, falyatafaddal mashkuran. Ahlan wa sahlan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أيتها الأخوات أيها الإخوة أحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you for your invitation here. It's a pleasure to come with my family, part of my family. My eldest daughter and my second son are not with us, but the rest is here. And Faleminderit për ftesën tuaj dhe është kënaqësi që unë t'ju vizitoj juve këtu me familjen time ose me një pjesë të familjes time. Vajza ime më e moshuar dhe djali i dytë nuk janë këtu, por sidoqoftë. And it's a big surprise for me to see the first book written or translated into in Kosovo, in fact, or Albania. Është befasi e madhe për mua që shikoj librin e parë të përkthyer në gjuhën shqipe. So in Albanian, so thank you for that. Faleminderit për këtë. So let me go straight. I want also to send and convey my salams to all the people who are not in this room and are watching us on screens.
And I know it's not always easy, but the most important is the substance of the message and not the image of the speaker. Dua t'i përshëndes dhe t'i dërgoj selamat e mia edhe të njerëzit të tjerë, cilët nuk kanë patur mundësi të na ndjekin neve në këtë dhomë, por na shikojnë përmes ekraneve. Dhe është gjithmonë më rëndësi ta marrim esencën. Okay, so let me go straight to the discussion about the Islamic contribution to Europe. Kalojmë drejt në diskutim që ka të bëjë me kontributin e Islamit në Evropë. And let me start with an introduction, and once again, with this introduction, to raise three main points that are important. Të fillojmë me një hyrje, edhe një herë me këtë hyrje me të cilën unë do të ngris 3 çështje të rëndësishme. The first thing that when we come and visit the Balkans, and especially when we come here in Kosovo, there is something which is clear as to the presence of Islam and Muslims in Europe. Pika parë, kur ne vim dhe vizitojmë Ballkanin, veçanërisht kur vim këtu në Kosovë, një gjë është e qartë, dhe ajo është se këtu është prezent Islami. First, it's not a new presence, it's a very old presence, dating back to the Middle Ages. Së pari, kjo nuk është një prezencë e re, por një prezencë mjaft e vjetër, e cila daton në mesjet. And in Western Europe, in all the discussions that we have about Islam in France, in Britain, it's as if Islam is not yet a European religion. Dërsa në Evropën perëndimore, gjitha diskutimet që ne kemi për Islamin ndodhin sikur Islami nuk është pjesë e Evropës. So you are the proof with your memory, with your history in the Balkan and Eastern Europe that Islam is a European religion. Ju jeni argumenti me kujtimet e jua dhe me prezencën e ju që Islami është pjesë e Evropës. When the Pope 3 years ago said that the roots of Europe are Christian and Greek, Kur Papa para 3 viteve tha që rrënjët e Evropës janë krishtere dhe greke, my response to him, and I wrote an article about this, përgjigja ime ndaj tij dhe unë shkruajta një artikull për këtë, was that it might be that Europe doesn't need a dialogue with Islam, mund të ndodhë që Evropa nuk ka nevojë për një dialog me Islamin, but a dialogue with itself. por dialog me vetveten. To come to the second point, Me ardhë te pika jonë e dytë, which is in fact Islam as a European religion e cila në të vërtetë është Islami si fe e Evropës. is the neglected past of the European memory. E kaluara e neglizhuar e memorjes së kujtesës europiane. And on many levels. Dhe këtë në shumë nivele. The level of the intellectual contribution, Në nivelin e kontributit intelektual, the scientific contribution, shkencor, the artistic contribution, artistik, the cultural contribution, kontributit kulturor, and even in everything which has to do with even expression and language. madje edhe me çdo gjë tjetër që ka të bën me shprehjen dhe gjuhën. So if we want, Kështu që nëse ne duam, as Muslims, si musliman, as European Muslims, si musliman evropian, as Kosovar or Albanian Muslims, si kosovar ose shqiptar musliman, to contribute to the future, kontribojmë në të ardhmen, it's important to get a clear sense of our contribution in the past. është me rëndësi të kemi një sens të qartë të kontributit tonë të kalueshëm. So this is our duty as Muslims, Kjo to është detyra jonë si musliman të jemi be the right memory, kujtesa e vërtetë, the deep memory kujtesa e thellë of the European continent. e kontinentit evropian. And I think that this is one of the most important challenges Mendoj që kjo është një nga sfidat më të rëndësishme that we have as Muslims. që ne kemi si musliman. The youngest generation here, Gjenerata më e re këtu, the Muslims that I see, are lots of young Muslims. muslimanët të cilët unë po i shoh, një numër të madh të muslimanëve të ri,
they have two problems. I kanë dy probleme. The first problem is that they don't study enough history. Problemi I parë është që ata nuk e studiojnë sa duhet historinë. The second is that they don't know enough about their religion. I dyti është që ata nuk dinë mjaftu shumë mbi fenë e tyre. This double ignorance Kjo ignorancë e dyfishtë of the past and of your religion e të kaluarës dhe e fesë suaj could make you become mund t'ju bën juve të bëheni the instruments of any ideology. instrumente të çfarëdo lloj ideologjie. If you want to be respected, Nëse dëshironi të jeni të respektuar, respect yourself. e respektoni veten tuaj së pari. Respect yourself means Të respektoni veten tuaj do të thotë, respect your past, e respektoni të kaluarën tuaj, you respect your roots, i respektoni rrënjët tuaja and respect your principles. dhe principet tuaja. And this is the way you will build the future, inshallah. Dhe kjo është rruga në të cilën dhe me të cilën ju do të ndërtoni të ardhmen inshallah. So as I am going to talk about the future contribution of Muslims to the European continent, Me që unë do të flas për kontributet e ardhme të muslimanëve në Evropë, let me say something about Islam as a religion and as a civilization. lejoni t'i them disa fjalë për Islamin si fe dhe si civilizim. And also in which way this civilization and this religion contributed to the shaping of the European identity. Gjithashtu, në cilën mënyrë kjo fe ka kontribuar në ndërtimin e identitetit evropian, formimin e identitetit evropian. If we come to Kosovo Nëse vim në Kosovë and you read text about, introducing yourself to your country, dhe lexojmë tekste ose e njoftojmë veten tonë me vendin tuaj. we are told as visitors Na thojnë neve si vizitorë që jemi, that 85% of the Kosovars are Muslims. që 85% kosovarëve janë muslimanë. 85%, it means a great majority. Is it more than that? It's even more than that? 85 nënkupton një mazhorancë e madhe. A është më shumë se 85? Yes. So it's 100%? 90%? 91? 95? Okay, I'm not going to struggle with figures. Nuk do të merrem me numrat shumë. Let it be 95. Le të jetë 95. How many Sa out of these 95% of the Kosovar Muslims nga kjo 95% I popullatës muslimane kosovare learned about their religion, kanë mësuar për fenë e tyre, know the principles of Islam, I din principet e Islamit, understand the meaning of Islam, e kuptojnë kuptimin e Islamit, the intellectual contribution of Islam, kontributin intelektual të Islamit, and the main objective of Islam? si dhe synimin ose cakun kryesor të Islamit, objektivat kryesore. Are you Muslims by name or Muslims by heart? A jeni ju musliman me emër ose musliman me zemër? Are you Muslim because your parents were Muslim? Are you Muslims with your mind because you want to become? A jeni musliman sepse paraardhësit tuaj ishin musliman, apo jeni musliman me mendjen tuaj sepse doni të jeni musliman? I'm not impressed with number. Nuk më impresionojnë numrat. Because the Prophet ﷺ said, Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, one day we will be huge number of Muslims, një ditë do të jetë një numër I madh I muslimanëve, but we will count for nothing. po do të numërohet si asgjë, do të ketë asnjë vlerë. Why? Because the question is not a question of quantity, it's a question of quality. Kjo sepse çështja ose pyetja nuk është tek numrat, por tek kualiteti. So let us come to the quality. Kthehemi te kualiteti. And the first quality is, when it comes to Islam, you all know, inshallah, you all know, Kualiteti I parë është që kur kthehemi te Islami, ju të gjithë e dini, dhe inshallah ju të gjithë e dini, that the first verse revealed to the Prophet ﷺ was اقرأ باسم ربك الذي خلق. që ajeti I parë I zbritur profetit alayhis salam ishte Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. So read in the name of your Lord or your educator who created. Lexoni në emrin e Zotit tuaj, I cili krijoi.
And we heard from the very beginning Dhe kemi dëgjuar që nga fillimi that Islam is all about knowledge. Islami është i tëri për dhe rreth një diturisë. What does it mean to be a Muslim and to say La ilaha illallah? Çfarë do të thotë të jesh musliman dhe të thuash La ilaha illallah? What does it mean to say that there is no God but God? Çfarë do të thotë thuash që nuk ka zot tjetër pas Allahut? What does it mean for Allah subhanahu wa ta'ala to say to the Muslims and to say to everyone, Ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbi. O who you believe. Çfarë do të thotë që Allah më thon besimtarëve dhe gjithë tjerëve, ajetin që citoj, o ju që besuat, respond to the call of God and His Messenger when they call you to what gives you life. përgjigj në urdhrit të Allahut dhe të pejgamberit të tij kur ju thrasin në atë që juve ju jep jetë. And know that the knowledge of God is between you and your heart. Dhe dini që dituria e Allahut është në mes juve edhe zemrës suaj. The first contribution of Islam to humankind is to remind you that if you want to be a Muslim, you have to come back to your heart. Kontributi i parë i Islamit ndaj llojit njerëzor është që ka përkujtu njeriu që nëse doni me ditë për vetveten është një kthy vetë zemrës suaj. And to come back to your heart means know yourself. U kthy zemrës suaj do të thotë me njoft veten tuaj. The Prophet ﷺ, when he was talking to the companions, Profeti sallallahu alaihi wasallam kur fliste me sahabët e tij, he was coming with a universal message. Vinte me mesazh universal. Ya ayyuhan nas, O you men and women, all the human being, O humanity. O njerëz, meshkuj dhe femra, o qenje njerëzore. And with this message, Allah subhanahu wa ta'ala is telling us, every one of us, Në këtë mesazh Allah subhanahu wa ta'ala na thotë të gjithëve, you are not a complete Muslim if you don't check yourself. Ju nuk jeni musliman të kompletuar nëse ju nuk e kontrolloni veten tuaj. If you don't check your heart, Nëse nuk e kontrolloni, rishikoni zemrën tuaj. if you don't check your mind, Nëse nuk e kontrolloni mendjen tuaj, if you don't check the way you eat, mënyrën se si ushqeheni, if you don't check the way you use your money, mënyrën si përdorni tollat tuaja, if you don't check the way you treat your neighbor, mënyrën si e trajtoni fëmijët tuaj, if you don't check the way you treat the poor people, mënyrën se si i trajtoni njerëzit e varfër, you will not complete your faith. nuk do ta plotësoni fen tuaj. To be a Muslim means to check the details. Me qenë musliman do të thotë ti kontrollosh detajet. The Prophet ﷺ said once, Imsik alayka lisanak, check your tongue, the way you speak. I tha, kontrolloni gjuhën tuaj, mënyrën se si ju flisni. So what is the first contribution of Islam when it comes to the knowledge of the self? Cili është kontributi i Islamit kur kemi të bëjmë me diturinë ose njohurinë mbi veten, self. It's, you are not going to be a human being. You are not going to be a worshipper. Është që nuk do të jeni njerëz, nuk do të jeni qenie njerëzore, nuk do të jeni besimtar. If you are not going to check yourself and get the knowledge of yourself, the first knowledge in front of Allah, Nëse nuk do ta kontrolloni veten tuaj dhe nëse nuk do të merrni njohurinë tek Allah. then you have in the Quran, قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. The one who is going to purify the self, E kemi në Kur'an ai që e pastron veten e tij, the one who is going to purify the self is going to be happy, to get happiness. do të jetë i lumtur, do të ketë lumturi. And the one who is going to corrupt the self is going to be unhappy. He's Dhe ai going që e korrupton veten, self, së di që më thonë shqip, do të ketë pa lumturi, ha? Veten. So let me ask you. You are Muslims. You are Europeans. Lejoni t'ju pyes, ju jeni musliman? Do the people around you feel
that as Muslims, Njerëzit rreth juve a mendojnë që si musliman you are contributing to this knowledge of the self, checking yourself and trying to be better every day? ju po kontriboni në kontrollimin e vetes dhe po kontriboni në bërit mirë çdo ditë? When the Muslims arrived in Africa, Kur muslimanët erdhën në Afrikë, in Asia, në Azi, even in Europe, edhe në Evropë, when they arrived here, kur erdhën këtu, what was so attractive in the way they were with the people? çfarë ishte aq atraktive në mënyrën se si ata silleshin ose paraqiteshin me njerëzit? The way they were quoting the Quran, A ishte mënyra se si ata kotonin, citonin Kur'anin, or the way they were living by the Quran? ose ishte mënyra se si ata jetonin me Kur'anin? Remember what Aisha radiallahu anha said about the Prophet, peace be upon him. Kujtoni çfarë ka thënë Aisha për profetin e Islam. Kana khuluquhu al-Quran. Ishte ahlaku i tij Kur'ani. Yes, his way of behaving Mënyra e sjelljes. was the visible Quran. Ishte Kur'an i dukshëm. The first contribution of Muslims for ourselves Kontributi i parë i muslimanëve për veten tonë is really to live by the Quran and to live by the Prophet of në vërtet me jetu me Kur'anin edhe me jetu me traditën e and to live by the example of the Prophet me shembullin e pejgamberit alayhis salam. Can I ask you something? You come here and I was told you are more than 600, mashallah. A mund t'ju pyes diçka? Ju keni ardhur këtu edhe më thanë që është disa qindra, ndoshta 600. Mashallah. How many hours do you give to yourself to read books? Sa orë i jepni vetes suaj për të lexuar libra? When you say the Quran is starting with Iqra, read. Kur thoni se Kurani ka përmend fjalën Iqra. How many hours a day you give to yourself to check your heart and to check your way of living? Sa orë i jepni vetes suaj për të kontrolluar zemrën tuaj dhe për të shikuar, kontrolluar mënyrën se si ju jetoni? When the Quran is saying kuntu khayra ummatin ukhrijat lin-nas, Kur Kurani thot ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, you are the best community among human beings. jeni komuniteti më i mirë mesin e qenieve njerëzore, But there is a condition. por ka një kusht. Insofar as if you are the best, if Nëse you command what is right, resist what is bad, and believe in God. e promovoni ato që është e mirë, e ndaloni ato që është e keqe dhe besoni në Zotin. What we need today, if we want to be a contribution, Ajo që kem nevojë sot, nëse duam me dha kontribut, is to come back to the essence of Islam. është t'i kthehemi esencës së Islamit. And the essence of Islam is if you are not ready to change yourself, Dhe esenca e Islamit është, nëse ju nuk jeni të gatshëm ta ndryshoni veten tuaj, you won't change anything in the ju world. nuk do ndryshoni asgjë në botë, Because you cannot give what you don't have. sepse nuk mund të ofroni të jepni atë që nuk e posedoni. So when I come to Kosovo and I was told, oh, so many Muslims, Kur erdha në Kosovë, më thanë që ka shumë musliman. what I'm looking for are not the Muslim by names, Ajo që unë po kërkoj është jo muslimanët me emra, but Muslims by intention, por muslimanët me intention, me qëllim, me who know what they have to do, cilët e din ato që ata duhet me bërë, that they have to reform themselves. që duhet ta reformojnë veten e tyre. And I can tell you something, if we were Muslims by intention, Mund t'ju them një gjë, që nëse ne jemi musliman me qëllim and commitment, dhe përkushtim, this is where within, among Muslims, kjo në mesin dhe ndërmjet muslimanëve, we would have much more Muslims understanding their religion. do të kishim shumë më shumë musliman që e kanë kuptuar fenë e tyre. What was the message of the Prophet ﷺ? Cili ishte mesazhi i profetit alayhis salam? He was coming with something which was a very, very heavy message, isn't it? Ai erdhi me një mesazh që ishte shumë i rëndë, apo jo? In the Quran you have Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. We are going to send on you very heavy words. Kur'an e keni që ne do
dërgojmë mbi juve fjalë të rënda. And you heard the verse of the Quran, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. If we were to reveal and to bestow this Quran on a mountain, you will see the mountain collapse, being destroyed from within, exploded by the heaviness. Dhe keni dëgjuar ajetin e Kuranit ku thot me pas sikur ta shpallnim këtë Kuran mbi malet, ato do të shkatërroheshin për brenda. So the Prophet ﷺ came with this message, a heavy one. Profeti alayhis salam erdhi me këtë mesazh që është I rënd. And when he was talking to people, he was saying, يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا. Dhe kur fliste me njerëzit ju thoshte, Meaning, make things easy to people. Don't make them difficult. bëni gjërat më të lehta të njerëzit dhe mos I bëni ato të vështira. Call them for good news, not bad news. Islam is good news. Thirrni ata për lajm të mirë dhe jo për lajm të keq. Islami është lajm I mirë. A heavy message, Sjarri I mirë. getting a heavy message and spreading around salam and love. Pranimi Salam wal mahabba. Pranimi I një mesazhi të rënd dhe shpërndarja e selamit dhe dashurisë. He was so much like this that the people wanted to stay with him. They wanted to be close to the Prophet. They wanted to not to leave him. He came with a very heavy message and they wanted to stay with him because it was a question of love. I till ishte, megjithse erdhi me mesazh të rënd, njerëzit megjithatë ishin ata që nuk ndaheshin dot prej tij. Donin të rrenin gjithmonë afër tij. This is the very message of Islam. Ky është mesazhi I Islamit, ky është në esencë mesazhi I Islamit. Don't make things difficult. Mos I vështirësoni gjërat. Be clear as to the principles and know something. Bëhuni të qartë mbi principet dhe keni ndërdije një gjë. That the relationship between you and your brother Që relacionin mes juve dhe vllaut tuaj and you and your sister dhe juve dhe motrës suaj is about love and brotherhood. ka të bëjë dhe është për dashurinë dhe vëllazërinë. إنما المؤمنون إخوة. The brothers and sisters are the Muslim men and women are brothers and sisters in Islam. Muslimanët dhe muslimanet janë motra dhe vëllezër në Islam, vëllezër dhe motra në Islam. But this is our contribution. Our contribution is what when the people should see us as Muslims, they should see something which is we are checking ourselves and spreading around love and understanding. Ky është mesazhi jon, ky është kontributi jon që ne po e kontrollojmë veten tonë në radhë parë dhe po shpërndajmë dashuri, paqë dhe mirëkuptim. And it starts with something which is important. Dhe fillon me diçka që është shumë e rëndësishme. That we need to get also from within the Islamic tradition, and we are not right on that. Që duhet të marrim diçka nga tradita islame dhe ne nuk jemi drejt në atë, nuk jemi si duhet. Islam is about love and forgiveness, not about judgment and condemnation. Islami është për dashuri dhe falje dhe jo për dëshkim dhe mallkim. Condemnation është. You are my brother in Islam and you are my sister in Islam. You have no right to judge me. Ju jeni vllau dhe motra ime në Islam, ju nuk keni drejt të më gjykoni mua. The only one who has the right to judge me is Allah. La ilaha illa. Vetëm ai që I vetmi që ka drejt të më gjykojë mua është Allahu. You can judge something that I'm doing. That you can say this is haram. Mund të gjykoni një gjë që unë po bëj, mund të thoni se kjo është haram. But me you cannot judge me. Mirë, It's not for you to judge me. Jo mua, nuk ju takon juve të më gjykoni mua. Because you might be good today but you don't know what you are going to be tomorrow. Mund të jeni shumë I mirë sot, mund të jeni I mirë sot, por nuk e dini çfarë do të jeni nesër. This is why we have in the Quran Për këtë kemi në Kur'an ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. This is what we are asking Allah. Don't be harsh with us if we forget and if we do mistakes. But also there is another lutem Allah mos u bë I ashpër me neve nëse ne harrojmë ose bëjmë gabime, por është edhe një vend tjetër. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا
God could not make us go astray after you put us in the right path. Mos na lejo të shkojmë rrugë gabuar, masi na ke dhënë udhëzimin. So as Muslims, Si musliman, it's very important to come with this understanding është shumë e rëndësishme të vim me këtë kuptim that the Prophet ﷺ is teaching us love, që profeti alayhis salam po na mëson neve dashuri, forgiveness, falje and spreading the good news of Islam. dhe shpërndarje të lajmit mirë të Islamit. And with all this is based on what? Dhe gjithë kjo është e bazuar në çka? The knowledge. Në dituri. You know why? Pse? Because the more you know about yourself, the more you are forgiving. Sa më shumë që din për veten tuaj, aq më shumë je falës. Because you know how much you are not so good. Sepse e kupton sa ti nuk je I mirë. Do you think that if I can open one heart here now in front of all of you, one heart, I take anyone, Nëse unë do të kisha mundësi me hap një zemër para juve, zemër e kujdo, one heart, that I can open it and read in it, me hap dhe me lexu. do you think that you are going to enter paradise? A mendoni që ju do të hyni në xhenet? Is there someone who can just raise his or her hand saying, I know that I'm going with paradise with what I have in my heart? A ka dikur që mund me ngri dorën me thonë që unë do të futem në xhenet me atë që unë kam në zemrën time? So if you don't know where you are going, how can you judge me and tell me where I am going? Se ti nuk e din ku ti do të shkosh, si mund të më gjykosh mua, edhe si mund ta dish ku unë do të shkoj? If someone is coming to you and judge you, Nëse dikush vjen tek ju dhe ju gjykon juve, with a smile you respond, Salam, look at yourself. buzëqesh dhe I përgjigjesh, selam, shiko në veten tuaj. And then you leave him or her with herself or himself. Dhe e lën Look at atë yourself. me veten e tij ose të saj. Paradise. Shiko me veten tonë ose Paradise is not of your business. xheneti nuk është punë e jotja. And you don't have the keys of hell. Gjithashtu nuk I keni çelësat e xhehenemit And you are not in the court of God. dhe nuk qëndroni në gjykatën e Allahut. So with your ignorance, be humble. Kështu që me ignorancën tuaj, të lutem qëndro modest. Listen to me. If us Muslims, we are Muslims with this understanding and intention, Më dëgjoni mua, nëse ne muslimanët jemi musliman me qëllim dhe me qëllime të mira, deep in our understanding, thellë në kuptimin ton, open with our message, të hapur me mesazhin ton, and clear as to our principle, dhe të qartë në principet tona, it's enough. We don't need to do too much for the people to understand Islam. është e mjaftueshme, nuk ka nevojë me bëj shumë gjëra për mënyrë që njerëzit me kuptu Islamin. This is our contribution. Kjo është kontributi jon. This is missing today. Kjo po mungon sot. 3 out of 4 3 nga 4, citizens in the States, 3 nga 4 qytetarët në Shtetet Bashkuara të Amerikës they need to go to psychologists to speak. ka nevojë me marr këshilla te psikologu. They don't feel good. Nuk ndihen mirë, They don't feel at peace. nuk ndihen në paqe. They have to pay to talk. Paguajnë para për të folur. And Allah subhanahu wa ta'ala is telling you, talk, I am listening. Allah po thot ju flisni dhe unë ju dëgjoj juve. You don't have to pay. Nuk ke nevojë të paguash. But if you don't come, Mirë, po nëse nuk vjen, one day you will pay. në ditë do ta paguash. You get the point? E kuptuat e poentën? You are going to pay. Një ditë të paguni. So come to the që- meeting that you have. It's free now. Hajni në takim, në seancë, është gratis. Gratis, yes. It's gratis now. But if you don't come when it's gratis, you are going to pay. And you are going to pay it very heavily. Nëse s'vini kur është gratis, atëherë dini që do ta paguni edhe ai pagim do të jetë I shtrejtë. Pagesë do të jetë shtrejtë.
As Muslims, this understanding is so important. We don't get it enough. Si musliman, ky kuptim është i mjaft I rëndësishëm dhe ne nuk e kemi as të mjaftueshëm, nuk e kemi as mjaftueshëm. Allah subhanahu wa ta'ala is telling us in the Quran, Inna Allah ya'muru bil adla. Zoti na thot. Allah commands justice. Na urdhëron me drejtësi. Zoti na urdhëron me drejtësi. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. O you who believe, stand up for God as witness to justice. O ju besimtar, qëndroni para Zotit për drejtësi. Më falni për përkthimet këtu në ajete kuranore, po si dëshmitar për drejtësi. And you have another verse, يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. O you who believe, stand up for justice as witness to God. Dhe qëndroni për drejtësi si dëshmitar ndaj Allahut. In Islam, Islam means to be at peace with Allah. Islam nën kupton ose do të thotë me qenë paqe me Allahun. And this peace with Allah is based on one thing. Dhe kjo paqe me Allahun bazohet në një gjë. Be just. Bëhu I drejtë. Be just first with yourself. Bëhu I drejtë pari me veten tuaj. Be just with human beings. Bëhu I drejtë me qenjet njerëzore. Be just with women. Bëhu I drejtë me gratë. Be just with poor people. Me njerëzit e varfër. Justice is part of taqwa, God consciousness. Drejtësia, justice është pjesë e takvallahut. We, as Muslims today, as Europeans, if we have a contribution to Ne si musliman, si evropian, nëse kemi ndonjë kontribut, is to put justice at the center of the spiritual journey. për të bërë është për ta nxjerrur drejtësinë në qendër të udhëtimit. No peace without justice. Nuk ka paqe pa drejtësi. No worship without justice. Nuk ka adhurim pa drejtësi. Why do you pray? Pse faleni? Pse Why you pray? faleni? When Allah subhanahu wa ta'ala is calling Musa alayhi salam, He's telling him, وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. We are praying to remember Allah. Allahu xhaleshanu kur e thret Musën, thotë se ne po falemi për ta kujtuar Zotin. In me, it means be just with your heart. Your heart needs to be with God. Kjo do thotë me qenë I drejt me zemrën tuaj. Dhe zemra juaj kërkon me taku Zotin ose When you read books, kur lexoni libra, and I really stress, I'm here, I went this morning in Sanjak, I'm just coming from there, in Sarajevo, I met people, I'm teaching in a university, I met people working with in a university. Please understand something. kam qenë në Sanjak në Sarajevo dhe punoj edhe në universitet, takuam shumë me njerëz, ju lutem kuptoni një gjë. There is no way today to be close to God Nuk ka asnjë mënyrë për të qëndruar, për të qenë afër me Allahun, without educating yourself and reading books. You have to read books. pa lexuar, pa edukuar veten tuaj së pari dhe pa lexuar libra. Duhet të lexoni libra. Don't get your knowledge by YouTube and internet. Mos e merrni diturinë nga YouTube ose interneti, Or TV ose shows. televizioni, show televizive. Books are books and they are shaping your mind. Librat janë libra dhe ato e formojnë mendjen tuaj. So you have also to be just with your mind. Kështu që ju duhet të jeni të drejtë edhe me mendjen tuaj. What is justice with your mind is read books and be intellectually creative. Çfarë është drejtësia ndaj mendjes tuaj? Është të lexoni libra dhe të jeni intelektualisht kreativ. I told you that Islam was for a long time in Europe. Ju thash se Islami për një kohë të gjatë ishte në Evropë, është në Evropë. Why Muslims were respected in Europe? Pse muslimanët ishin të respektuar në Evropë? Because they were intellectually contributing Sepse ishin duke kontribuar intelektualisht in philosophy, në filozofi, in arts, arte, in science. shkencë. All the sciences, medicine, mathematics, all the sciences, they were intellectually creative. Gjitha shkencat ishin kreativ intelektualisht. Why? Because to be creative with your mind is the prayer of the mind.
Sepse për të qenë kreativ me mendjen tuaj është falje, është namaz, është lutje për mendjen tuaj. When you say Allahu Akbar and you start praying, this is the prayer of the heart. Kur thua Allahu Akbar dhe fillon faljen, kjo është falje për zemrën. But when you read books, Kur lexon libra, you try to understand the world. dhe mundohesh të kuptosh botën, You are a good doctor, bëhesh doktor I mirë, a good philosopher, filozof, a good mathematician. matematicien. This is the prayer of your mind. Kjo është falja ose namazi, adhurimi I mendjes tuaj. And Allah subhanahu wa ta'ala is telling you, pray with your heart, pray with your mind, pray with your body, pray with your stomach, pray with your eyes, pray with your ears, pray with everything. Dhe Zoti Everything is Gjeleshani sadaqah. thot, falu me zemrën tuaj, me mendjen tuaj, me stomakun tënd, me sytë tua, me çdo gjë që posedon. It might be that you pray with your heart, but you don't pray with your mind. Mund të ndodhë që falesh, bën namaz me zemrën tuaj, po jo edhe me mendjen tuaj. And some are praying with their body, but they don't pray with their heart. Disa falen me trupin e tyre, por jo edhe me zemrën e tyre. You know these very quick prayers that some have? E dini këtë faljen ekspres që kanë disa? Allahu Akbar, Assalamu alaikum, Assalamu alaikum. What's this? This is a prayer? Your body has prayed, not your heart. Çfarë është kjo? Është kjo falje, është kjo namaz? Jo, trupi juaj është falur ndërsa ju jo. This is not the true Islam we are talking about. Kjo nuk është Islami I vërtet për cilin ne po flasim. This is what we call in Arabic ash-shakliyat, Kjo the appearances. Kjo çka në arabisht e quajmë formalitete. So don't be the Muslims of the looking, showing off your Islam. Mos u bëni musliman që je vetëm sa për sy e faqe, për sy e faqe. So this is where you have to be just with your heart, just with your mind, and just with your body. Prandaj do të jesh I drejt me zemrën, mendjen dhe trupin. Why are you fasting? Pse agjeroni? If you are fasting. Nëse agjeroni. I'm very scared because I heard that in Kosovo, you know, in many Muslim communities in the West and in Muslim majority countries, the people don't pray. Në shumë vende muslimane në Perëndim, njerëzit muslimanë nuk falen. 10 to 15% of the Muslims are praying 5 times a day. 10-15% muslimanëve po falen 5 herë në ditë, 5 vakte. Which is very sad. Kjo është shumë për të ardhur keq. But when comes Ramadan, mirë po kur vjen Ramazani, we have 70 to 80% of the Muslims who are fasting. Numri besimtarëve që agjerojnë është 70 deri në 80%. I was told in the Balkan is a bit different. Më kanë thënë që në Ballkan është pak më ndryshe. Some are not fasting, but as they are smoking during the year and sometimes drinking during the year, disa nuk agjerojnë, por me që janë duhanxhin, pinë duhan gjatë vitit ose pinë alkool gjatë vitit. During Ramadan they stop drinking and they stop smoking. MashaAllah. Gjatë Ramazanit ndërprejnë duhan pirjen edhe alkoolin. They haven't understood nothing about Islam. Kanë kuptuar asgjë mbi Islamin. So I think that we have to come to why are you fasting? Prandaj duhet të kthehemi te çështja pse ju agjeroni. To be just with your body. Për të qenë I drejt me trupin tuaj. To stop eating, to stop drinking, to be close to God by being close to the poor. Me ndalu ngrënien dhe ushqimin dhe me qenë edhe më afër me të varfërit. So this is where we are a contribution. We are in a consumerist society. Kjo ku është kontributi jon. Ne jetojmë në një shoqëri konsumatore ose konsumuese. I know that you like meat. E di që në Ballkan keni qef mishin. And in Kosovo the same, you like meat. Në ushqim e keni mishin, më thënë. And other things, but you like meat. Edhe gjërat e tjera po përsëri ju pëlqen mishi. During the year, we have something which is becoming quite crazy among us. Gjatë brenda vitit ne kemi diçka që po bëhet mjaft e çmendur në mesin tonë. Ramadan should be a month where we eat less. Ramazani do të ishte një muaj në cilin ne do të
do të duhet të hanim më pak. The figures are showing that in many countries Numrat, shifrat tregojnë që në shumë vende that Muslims are eating more during Ramadan, gjatë Ramazanit muslimanët konsumojnë më shumë, hajnë më shumë. and especially meat. Edhe veçanërisht mish. And you say, Alhamdulillah, it's halal. Edhe thonë që alhamdulillah është halal mishi, pse jo? During Ramadan, we should eat less Gjatë Ramazanit duhet me hangër më pak, and pray more. u fal më shumë. You, the people, for yourself, it's a great school, Ramadan. Për juve, për vetët tuaja, Ramazani është shkollë madhështore. Check your heart, check your body, and just pray more. Kontrollon e vetën tuaj, zemrën tuaj, trupin tuaj dhe falni më shumë. Stop watching TV during the night and pray during the night. This is what you are asked to do. Daloni se shikuari televizion gjatë natës dhe faluni gjatë natës. Kjo ajo që jeni kërkuar të bëni. And some Muslims are sleeping during the day and watching TV during the night. Disa musliman flajnë gjatë ditës, shikojnë televizion gjatë natës. Which kind of example is this? Çfarë lloj shembull tyre është kjo? You are not going to be a contribution. Nuk do të bëni asnjë kontribut. The only thing that is going to happen on your workplace is that during the day you are going to be tired. E vetmja gjë që do të ndodhë në vendin tuaj të punës është që gjatë kohës sa jeni në punë do të jeni të molisur, të lodhur. And during the day some of the Muslims are saying, "Oh, I'm nervous because I'm fasting." Edhe gjatë ditës disa nga muslimanët agjërues thonë që jam nervoz sot sepse jam agjëruar. But it should be the opposite. Në fakt do të ishte e kundërta. During Ramadan you should be more checking yourself and not to be more nervous. Gjatë Ramazanit do ta kishit kontrolluar veten, ta kontrolloni veten tuaj më shumë se sa të jeni nervoz më shumë. Ramadan is coming very soon, in less than, it's 2 months now. before Ramazani po Ramadan vjen në starts. 2 muaj, 3 muaj. 2 months. And I think that really for all of us, if we want to get the very essence of Islam and to be a contribution, this is something which is important for all the Muslims. Dhe për gjithë neve, nëse duam ta marrim esencën dhe ta bëjmë kontributin, kjo është ajo çfarë do të bënim si musliman. Duhet bënim si musliman. So, knowledge, Kështu, njohuri, dituri, knowledge of the self, dituri të vetës mbi veten, educating yourself, edukimi i vetës tuaj, promoting justice, promovimi i drejtësisë, inside with your heart, brenda me zemrën tuaj, with your mind and intelligence, me mendjen dhe intelektin tuaj, with your body, trupin, and then to promote social justice in your society. dhe pastaj të promovoni drejtësi sociale, drejtësi shoqërore në shoqërinë tuaj. The first contribution to Europe by Muslims is this understanding of Islam. Kontributi i parë i muslimanëve në Evropë është ky lloj kuptimi i Islamit. And then with this, Edhe pastaj me këtë, you understand the civilization, the Islamic civilization. ju do ta kuptoni ose ju e kuptoni civilizimin islam. Why the Muslims at the beginning were so much contributing in all these fields. Pse muslimanët në fillim kontribuonin në të gjitha këto fusha? Because they were reading books, Sepse ata lexonin libra, writing books, shkruanin libra, getting knowledge, merrnin njohuri, languages. gjuhë. Yourself, you speak today with what is your language now? Albanian language, isn't it? A është gjuha juaj gjuha shqipe? How many other languages have you learned? Sa gjuhë të tjera keni mësuar? Aywa. You need to add languages to languages. This is to be a Muslim today. Duhet You të are shtoni gjuhë European. të huaja dhe kjo do të thotë të jesh musliman sot. You want to communicate, not to be in an island. Doni që ju të komunikoni me të tjerët dhe ju të jeni në një ishull. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. That means signs of God. There is this creation of the earth and the heaven and the variety of languages. Citat nga Kurani, shenjat e Allahut, nga shenjat e Allahut është krijimi i gjithë kësaj varieteti.
The scholars of the past, Muslims, they didn't have all the technology that you have today. Dhe gjuhëve të ndryshme, pra ishte citati, dietarët e të kaluarës nuk I kanë pas gjithë këtë teknologji dhe mundësi që ne I kemi sot. And they were getting knowledge and Por languages. ata merrnin njohuri, ata mësonin edhe ata mësonin gjuhë të huaja. This is what we are expecting from young Muslims and not so young Muslims today. This is your contribution. Kjo është ajo çfarë na po presim prej muslimanëve të ri dhe aty në jo të ri sot. The second field which is so important that I wanted to just raise coming from all this is education. Our contribution should be on education. Fusha e dytë cilën unë ndeshta me ngrit është edukimi. Kontributi jon në edukim. But not only education meaning getting knowledge, but also having a specific behavior. Jo vetëm edukimi për të marrur njohuri, por edhe për të pasur një sjellje specifike. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Those who believe and do good deeds. These are the Muslims. Ata që besojnë dhe kryen vepra të mira, këta janë muslimanët. Ishte citati. So this is the education that we want. Kjo është edukimi që ne duam. Educating our kids, yourself here, to get that knowledge and to do something which is useful out of it. Edukimi I fëmijëve tonë që të marrin njohuri dhe të bëjnë diçka që është e dobishme prej asaj njohurie. This is what the Prophet ﷺ was calling al-ilm al-nafi', useful knowledge. Kjo është ajo çfarë pejgamberi alayhis salam e ka quajtur dituri e dobishme. So as Muslims you need to get that, and if you want to be a contribution, and this is what I'm saying to the European citizens, as I am a European. Si musliman ju duhet ta bëni këtë, se kërkoni këtë, dhe kjo është ajo çfarë unë I them muslimanëve evropian, dhe unë jam një evropian. We need to value this spiritual teaching of our religion. Ne duhet ta vlerësojmë mësimet shpirtërore të besimit tonë, të fesë tonë. We need to value education as something which is getting knowledge and changing the world. Ne do ta vlerësojmë edukimin si diçka që është marrja e diturisë për të ndryshuar botën dhe ndryshimi I botës. You as Muslims, wherever you are, Ju si musliman, kudo që jeni, wherever you are here to change the world for the better. Kudo që jeni, ju jeni atje për të ndryshuar botën për të mirë. A passive Muslim is a contradiction in term. Një musliman pasiv është term kontradiktor. It cannot be. You cannot be a Muslim and remain passive and look at the world the way it is. Nuk mund të jetë e tillë, nuk mund të jeni musliman dhe të jeni pasiv, ta shikoni botën se si zhvillohet. So every one of you in this room has skills. Çdo njeri në këtë dhomë, kështu që çdo njeri nga ju në këtë dhomë keni aftësi. You have competencies. Keni shkatësi, kompetenca. Allah subhanahu wa ta'ala is telling you as Muslims you need to use your skills to change the world. Zoti po thotë si musliman ju duhet të përdorni aftësitë tuaja për ta ndryshuar botën. So if you love reading and knowledge, be a teacher, be a writer, but do something with this knowledge. Nëse dëshiron me marrë njohuri për të qenë mësues ose shkrimtar, atëherë bë diçka me këtë njohuri që ke marrë. If someone of you here likes Nëse dikush nga ju këtu is concerned with justice, social justice, është interesuar ose interesohet merret me drejtësinë ose drejtësinë shoqërore, be in the street, be in the institutions here in your city, in your country, and work for social justice here. This is the way you are an active Muslim. Atëherë ju qëndroni në rrugë, qëndroni në institucionet të këtij qyteti edhe bënu besimtar aktiv. Kjo është kontributi juaj. Social justice në drejtësinë shoqërore is an Islamic requirement. Drejtësia shoqërore është një kërkesë islame.
What is the way you are with the poor people when the Prophet ﷺ was asking Allah to love the poor people? Allahumma nas'aluka hubbal masakin. We are asking you to love the poor people. What is your attitude towards the poor people? Cila është sjellja juaj ndaj njerëzve të varfër kur pejgamberi alayhis salam na ka kërkuar neve me i dashur të varfrit? Cili është sjellja juaj ose mentaliteti juaj ndaj të varfërve? You know that in Switzerland, my country, I'm a Swiss by nationality. E dini që në Zvicër, në vendin tim, unë jam një shtetas zvicran. Many people and one political party, Shumë njerëz dhe një parti politike, a populist party, a far-right party, një parti populiste, politike, pra parti e djathtë, is using the presence of the Kosovar and the Albanian to promote racism because they don't like shfrytëzon them. prezencën e kosovarëve dhe e muslimanëve kosovar për të promovuar racizmin, sepse ata nuk e duan Islamin. I was, as a Swiss citizen, facing them and telling them this is unacceptable. Unë si qytetar zvicran I kam pallafaquar ata edhe ju kam thonë që kjo është totalisht e papranueshme. And as Muslims, we know that Islam is against any kind of racism. Dhe si musliman ne e dim që Islami është kundër çdo lloj racizmi. Are you sure A jeni sigur that you are not racist? që ju nuk jeni racist? What is your relationship with the black people? Cili është marrëdhënia juaj me njerëzit e zinj? What is the relationship that you can have even with your enemies? Cili është marrëdhënia që ju mund ta keni qoftë edhe me armikun tuaj? You might not be happy with what some Serbs did, Ju mund mos jeni të kënaqur me çfarë disa serb kanë bërë. but you cannot say all the Serbs are like this. Mirë, po kur nuk mund të thoni që të gjithë serbët janë You kështu. can't. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Citat nga Kurani. Look at this verse. The verse is telling you, O you who believe, O ju që stand fast in front of God as witness to justice. qëndroni fort para Zotit me drejtësi ose për drejtësi. And do not let hatred Dhe mos lejoni që urrejtja of people e njerëzve push you to be unjust. më ushty juve që ju të bëheni të padrejtë. Be just. This is what God conscious is. Bëhuni të drejtë, kjo është çfarë kërkesa e Zotit. So we always have to check our mouths, not to put all the people in the same box. Kështu që gjithmonë duhet ta kontrollojmë gojen tonë dhe asnjëherë mos I fusim gjithë njerëzit në të njëjtën paketë ose thes. Racism, rejection, hatred are not from Islam. Racizmi, urrejtja nuk janë nga Islami. So all the people who were wrong, who attacked you, who were unjust, you have to stand up. Kështu që për gjithë njerëzit që ju kanë sulmuar juve, që bën vepra të këqija me juve, ju duhet të qëndroni të ngriheni kundër tyre. But you cannot put all the people in the same box. Mirë, po s'mund t'i fusni gjithë njerëzit në një shport. This is prohibited by Islam. Kjo është ndalueshme me Islam. So we have to promote social justice. Do të promovojmë drejtësinë shoqërore. We have to promote dignity. Dinjitetin. And this is part of our Islam, and solidarity is also our contribution. Dhe kjo është pjesë e Islamit, si dhe solidariteti është pjesë e kontributit. And this is where the Muslims and European Muslims in the past were so much effective in the way they play a role in this continent. Kështu që muslimanët në të kaluarën në Evropë ishin shumë efektiv në mënyrën se si ata luajtën rolin e tyre në Evropë. They were open to the Christian culture, the Jewish culture, the Buddhist culture in India, open to all the culture. Why? Ishin të hapur ndaj gjitha kulturave krishtiane, jehudite dhe budiste. Because the Prophet ﷺ said, Sepse pejgamberi ka thonë, الحكمة ضلة المسلم فهو أولى بها أينما وجدها. Wisdom is the last property of the Muslim. He is the first to take it from wherever he finds or she finds it. Urtësia është e humbur e muslimanit edhe ai që gjen atë le ta merr me
kudo që e gjen me marr. With whoever you talk, Dhe këndo që ju flisni, you have to have this attitude, this intellectual attitude. do të me pas këtë qasje intelektuale, se këtë lloj qëndrimi intelektual. It's very simple. Është You shumë e talk, thjeshtë. I repeat this very often. You talk to someone. Unë shpesh e përsëris këtë. Ju flisni me dikant. He's a Jew, he's a Christian, he's a Buddhist, he's an atheist, he's an agnostic, Ai he's a black. mund të jetë një jahudi, një krishter, një budist, një ateist ose një njeri i zi. He's black, white, Hindu, whatever. Bardh, një hindu apo diçka tjetër. Remember the hadith of the Prophet? Al-hikmatu dallatul Muslim. Wisdom is the lost property of the Muslim. Përkujton hadithin e profetit që urtësia është e humbura e muslimanit. You talk to him or her and you tell him, you have a good idea, this is mine. Dhe i thuani, kur flitni ju me të, i thuani që ju e keni idenë e mirë, por kjo është ideja ime. You have a bad idea, this is yours. Nëse ju e keni një ide të mirë, është edhe imja. Nëse ju e keni të keqe, ajo është veç për ty. Okay, you take the good and you remove the bad. Të Take mirën yours, e merr, ndërsa të keqen ja lën, ose e largon. but you take the good from wherever it comes. Mirë po, të mirën merrne nga kudo nga kado që vjen ajo. Let me come with the last point. Të kthehem te pika e fundit. You are yourself Muslim Europeans. Ju vet jeni musliman europian. And you are coming from a country and now you are in majority in the country, you are independent. Dhe vini nga një vend i pavarur. Që tash jeni i pavarur. Remember when the Prophet ﷺ arrived in Medina? Dhe kujtoni kur profeti alayhis salam erdhi në Medinë, He knew that Al-Ansar, the people of Medina, e diti që ansart, njerëzit e Medinës, they like songs, i pëlqenin këngët, they like poetry, poezin, they like arts Art. as a whole. And përgjithësi. he valued this. Dhe ai i vlerësoi këto. When they welcome him, Kur ata e pranuan e they said, mirëpritën atë, "Tala al-badru alayna." They were welcoming him singing. Come, this is us. Come e with mirëpritën a atë duke song. kënduar. You are from Kosovo. Ju jeni nga Kosova. You are not Arabs. Nuk jeni arab, You are not Turks. nuk jeni turk, You turq. are Muslims, Kosovar Muslims and Muslims from Kosovo. Ju jeni kosovar musliman dhe musliman kosovar. It's not because you are learning Arabic to get the meaning of the Quran that you have to be Arabs as if it was your culture. It's not. Nuk është sepse ju e mësoni gjuhën arabe për të marrë mësimet dhe kuptimet e Kuranit, nuk është se ju bëheni ose merrni kulturën arabe. Duket që As I'm always repeating, siç e përsëris gjithmonë, the language of the Quran, Arabic is the language of the Quran. arabishtja është gjuha e Kuranit, But the Arab cultures are not the cultures of Islam. mirë po kultura arabe nuk është kultura e Islamit. It's wider than that. Islam has many cultures. Është më e gjerë se këtë, se kaq, Islami ka shumë kultura. What we are expected from you here in Kosovo Çfarë ne presim ose çfarë pritet nga ju në Kosovë, is a great contribution in arts, është një kontribut madhështor në arte, in imagination, imagjinat. the genius part of your civilization and tradition. What do you have to give me? Pjesa më geniale e civilizimit tuaj, a nuk do të ma jepni mua? The other day I was in a car. Një ditë isha në makinë, It was a beautiful song. ishte një këngë e bukur. And I said, what's that? He said, this is our tradition. It's a traditional song. E pyeta çfarë është kjo? Më thanë që është tradicionale, është këngë jona tradicionale. You need to get this. As Muslims, Ju duhet ta merrni këtë si musliman. we need to feel good. Ne duhet të ndjehemi mirë. It's halal to feel good. Është halal me u ndje mirë. It's halal to feel good. Është halal të ndjehesh mirë. You don't have to be haram, haram, this is haram. It's a universal, everything is haram. Nuk duhet të bësh që kjo është ndaluar, kjo është ndaluar, kjo është ndaluar. Universal gjithçka është ndaluar. El haram haram.
ولكن الحلال حلال. To feel good is halal. Harami është haram, mirë po halali halal dhe mundi të ndjehesh mirë është halal. Once someone asked my grandfather Dikush një herë e ka pyetur in babgjyshin tim në Egjipt. He say, is cinema halal or haram? Pyetja është, a është kinemaja halal apo haram? Për gjyshin e profesorit. Because you have some scholars saying everything which is coming from TV and movie haram. Sepse ka disa dietar që na thonë se çdo gjë që vjen nga televizioni dhe filmat është haram. So many of you, if not all of you, shumica nga ju, nëse jo të gjithë nga ju, you are in al-haram. Jeni në haram. If you watch TV. Nëse ju shikoni televizion faktikisht. He responded to the one who was asking him, is cinema halal or haram? Kështu që ai ju përgjigj atij që bëri pyetje që a është kinemaja halal apo haram? He said, is cinema halal halal wa cinema haram haram? Ai ju përgjigj, a është kinemaja halal apo është kinemaja haram? You don't need a Ai ju përgjigj që kinemaja është halal dhe kinemaja është haram. So you know when you are watching a movie which is not halal that it's haram. You don't need a mufti telling you haram. You know what is halal and you know what is haram. But to put everything into the haram is not going to work. Because we have many opinions among scholars. Some scholars are saying music, movies are haram. This is an accepted Islamic opinion. But it's not the only one. Some others are saying it depends on the substance and if you are using instruments or not. And others are saying there is nothing wrong with music and movies as long as you are not forgetting the principles and forgetting God. You are Europeans and you are from Kosovo and you have a tradition. Produce something with your taste, with your food, with your imagination that is coming from your roots. The first wrong attitude is to be colonized only by imagination that is not yours. The cultural colonization is the most dangerous colonization. So you have to contribute. You have here people who can write, who can write poetry, novels, cook, dress. You dress the way you dress. Hollywood is not the only way of life. And for the women who are here, some are coming with ideas from, the Middle East, that the only way to wear the headscarf is black. Ndërsa për gratë që janë këtu prezent, disa mund vinë me ide nga lindja e mesme që mënyra vetme për ta vendosur hijabin është për të veshur me ngjyrë zezë. No, black was the cultural way in the time of the Prophet ﷺ to wear the headscarf. Jo, ngjyra e zezë ka qenë mënyrë kulturore në kohën e Profetit alayhi salam, mënyrë se si ata kanë veshur hijab, ato e kanë veshur hijabin me ngjyrë zezë. And now you keep the principle of modesty with the headscarf and you choose the colors. Tani ju duhet ta mbani principin e modestisë në aspektin e veshjes së hijabit dhe duhet ta zgjedhni ngjyrën. Islam is asking us to be modest, not to be ugly. Islami na kërkon neve me qenë modest dhe jo të shëmtuar.
So you have beauty is halal. Bukuria është halal. Sometimes I even have to say to Muslim, you know what? Smiling is halal. Disa herë do të m'ja kujtu muslimanëve që e din çka edhe buzëqeshja e lejueshme. Because you meet Muslims and the way they are, you have the impression that it's all about seriousness. The only way to be halal is to be serious. Sepse ndodhet që takosh musliman edhe mendon që tëra çfarë Islami është rreth seriozitetit, se janë shumë serioz. Your best contribution within the community and outside the community is to make seriousness easy. Kontributi juaj më i mirë në komunitetin e juaj dhe rreth komunitetit tuaj është për ta bërë seriozitetin të lehtë. Seriozen me bë të lehtë. This is our contribution. We come with principle. Kjo është kontributi jon, ne vim me principe. We come with confidence. Ne vim me konfidencë. With assertiveness. Me siguri. With commitment that we want to change the world for the better. Për kushtim që ta ndryshojmë botën për të mirë ose në të mirë. We forget about integration. All this business of integration, it's not important. I'm finishing. Harrojmë për integrimet edhe e gjithë ky biznesi ose gjithë kjo çështja për integrimet është e papranuar. We just don't talk about integration and we are Europeans. E largojmë, nuk flasim për integrimet, ne jemi evropian. Not our contribution is the most important thing. What are we contributing? Kontributi jonë është më e rëndësishmja. Pra çfarë ne po kontribuojmë? And to remember the past and to contribute for the present. Pra me kujtu të kalushmën edhe me kontribu për tashmen. My last point, which is my conclusion, is also coming from what I see in the Muslim community. You know, you are still a traditional society and you have now the West coming. Jo, akoma jeni një shoqëri tradicionale dhe keni të perëndimin që vjen. I'm very often speaking to the sisters and telling them your role is going your role is going to be tremendously important in the future. And I want to tell you something. In Europe today, people are targeting Islam through women. Because they think that if they are able to reach the women, they will reach the community. But there is something that we have to know, brothers, that it's true that Islam has no problem with women and women should not have problem with Islam. The main problem of Muslim women is Muslim men. Is the way you need to understand better your religion. Është mënyra që ju po flet për burra duhet ta kuptoni më mirë fen tuaj. Respect your sisters. Ti respektoni motrat tuaja. Respect your wife. Respektoni gratë tuaja. Respect your daughters. Vajzat tuaja. By giving them their rights in the name of Allah. Duke ju dhënë atyre të drejtat e tyre në emër dhe këtë në emër të Allahut. Any kind of discrimination is not coming from Islam, is coming from you. Çfarëdo lloj diskriminimi ndaj tyre nuk vjen asnjëherë nga Islami, por vjen nga ju. The fact that still today in some families and even here in your society there is domestic violence is not Islamic. Dhe fakti që në shumë ose në disa familje, edhe këtu në shoqërinë tuaj ka dhunë familjare, kjo nuk është Islam. The Prophet ﷺ never beat a woman. Profeti ﷺ asnjëherë nuk e ka goditur gruan. He was talking to his wife, he was respecting her choice and he was helping at home. Ka folur me
gruan ose gratë e tij i ka respektuar zgjedhjet e saj ose të tyre edhe ka ndihmuar në punët e shtëpisë. So be careful with this point because we are criticized because we don't respect women enough. Kështu që bëni të kujdesshëm me këtë punë, me këtë pikë, sepse ne kritikohemi që nuk i respektojmë gratë sa duhet. But it's true that from within we are not doing enough for our sisters in front of Allah. Por është e vërtetë që nga brenda ne nuk jemi duke bërë sa duhet për motrat tona, pra për Zotin ta bëjmë këtë. So this is also our contribution to Europe. Kjo gjithashtu është një kontribut për Evropën. A respectful way of treating women. Mënyrë respektuese e trajtimit të grave. Respecting their hearts and minds more than only their body. Respektimi ndaj zemrave dhe mendjeve të tyre më shumë se sa ndaj trupërave të tyre. And to show to the women who are not Muslims that we are also able to respect the hearts and minds and not only the body. Kështu që t'ju tregojmë edhe grave tjera që nuk janë muslimane, që ne jemi të aftë të respektojmë zemrat dhe mendjet dhe jo vetëm truprat. May Allah help us. Zoti Allahu na ndihmoj. Wallahu a'lam wa a'la wa ahkam. Wassalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë profesor Tarikun për këtë shëti vërtet impresionuese, kisha me thonë, duke prek çështjet e aktualitetit dhe realitetit ton, po them edhe evropian po edhe kosovar. Besa në shumë çështje, të cilat u pase pak kanë të bëjnë me specifikat tona, sikurse me paqen me jetu ndonjë ditë në Kosovë, po ndoshta edhe ka jetu me zemër, edhe pse jo ndoshta me trup. Duke mos dashur me komentu shumë, unë kam 4 diskutues për momentin, edhe shumë pyetje që janë bu, e cilat kanë të bëjnë rreth aspekteve të cilat u diskutuan edhe rreth problemeve të muslimanëve në Evropë, edhe aspektit të pranimit, ma shkurt kisha me thonë, të tjetrit, qoftë nga komunitetet e tjera që kanë të bëjnë me muslimanët, e që me një mënyrë paka shumë edhe i ka rrah këtë çështje profesor Tariku. Unë duke pas parasysh se kohën e kemi shumë ngushtë edhe domethënë koha gati e parapar na ka mbetë edhe 20 minuta. Unë do t'ju dhoj rast 4 diskutuesve që kanë kërkuar fjalën, që ta marrin fjalën nga 2 deri në 3 minuta, besoj se do të na respektojnë inshallah me respektimin e kohës. Spari ja dojmë fjalën profesor Shemsi Ajvazit. Selam aleikum. Bismillahirrahmanirrahim. Sot është një privilegje posaçme për mua edhe mendoj për të gjithë auditorin në këtë sallë, që e patëm rastin të dëgjojmë këtë legjërat të çmuar, pasi që koha nuk lejon, deshta vetëm disa pasi gjëra të i them zotri Tariq Ramadanit, nuk kam domethënë kurfar vrejtjesh, legjërata ka qenë shumë e mirë dhe shumë e mirë, po deshta të them për qëndrimin, disa gjëra për qëndrimin e Evropës ndaj neve si musliman dhe si shqiptar në Ballkan. Për dallim nga muslimanët në Evropë, na jem musliman autokton dhe në 100 vjet të fundit kanë qenë në një presion shumë të fortë dhe vetëm si musliman fetar, por edhe si qenje, domthonë si qenje ekzistuese në këto treva, jo vetë gjitha forcat, Evropa është ka desht që të na dhe në një pozit inferiore, me të njëherë nuk ka desht të na pranoj si subjekt i Evropës, edhe asë që jem evropian, sikur se dhe ata, me gjithë gjatë, që është, dhe me thonë, i vetmi popull, që pavarësin edhe të Shqipnis, edhe të Kosovës, e kalon të varro, 2 herë edhe në Shqipni me 12, mos të ka qenë, po ashtu nuk dëshiron që të jem si subjekt evropian, po si pakic. Si pakic. Edhe
Të gjitha këto dredhina që bëhen sot rreth Kosovës janë me këtë qëllim. And all these things that are currently going on towards Kosovo have this objective to keep us as Dhe kam një brejtët madhe ndaj shteteve islamike dhe arabe, të cilat kanë rënë këtë kurth dhe e kanë të njëjtit mendim sikurse Evropa. Evropa dhe deri më sot nuk janë gjendje me kuptue ose më na pranue si subjekt musliman, evropian, autokton me mia vjet që jem këtu. Faleminderit. Ju falenderoj, profesor. Good evening, Professor. Assalamu alaikum. I will try to make my question in English. Do të mundohem ta bëj komentin tim në anglisht. You mentioned that the call of Muslims should be the call for good news. Përmendet që thirrja ose thirrja e muslimanëve duhet të jetë një thirrje për lajm të mirë dhe kurse si një thirrje për lajm të keq. Unfortunately, the way how it is Islam predicted in Kosovo is not that the way it should be. Fatkeqësisht mënyra se si Islami predikohet në Kosovë nuk është mënyra si duhet të ishte. The way that you mentioned for good news, for Pra mënyra se si ju e përmendët për lajm të mirë. So always it is talked about haram and that everything is Gjithmonë haram flitet këtu për haram dhe çdo gjë është haram. and less for halal. Dhe flitet pak për halal. I will tell you a personal story. Do t'ju flas juve ose tregoj juve një tregim personal. Try to be very short just Po to të mundohem me understand what shkurtu I'm ato, trying to say. aq shkurt sa ju të paktën me kuptu ato çfarë do I të thotë. was in the third year of middle school when I started to go to the mosque. Isha në vitin e 3 të shkollës mesme kur fillova me shku në xhami. After 2 attendances, Mas herës 2 që shkova në xhami, one woman stopped me by the door and said, "You cannot enter the mosque like this." një grua më ndaloi te dera e xhamisë dhe më tha nuk mund mu futi në xhami në këtë mënyrë. You are the evil, you are the devil. Tha që ti je e keqja ose ti je djalli. Because I was wearing jeans and a shirt. Sepse atë kohë unë kisha të veshur farmerka edhe këmish ose majic. I stopped when going to the mosque. Dhe kështu unë ndalova shkuarjen time në xhami. But I never stopped to be a Muslim by heart. Mirë po nuk ndalova se qenuri musliman me zemër, muslimane me zemër. And my way of clothing, I always say, doesn't reflect Mënyra what I ime am. e veshjes, unë tham gjithmonë se nuk e reflekton atë që unë në fakt jam. Është kështu, nuk e reflekton, no? Po, nuk e reflekton. I would like to hear more about your opinion in this case. Unë kam dëshirë të dëgjoj opinionin tuaj konkretisht në këtë rast. Ju falenderoj. Fjalën e ka kryetari i Kuvendit të Bashkisë Islame, Dr. Xhabir Hamiti. First of all, I want to thank you for your coming and for your visit here. Pari do t'ju falenderoj juve për ardhin tuaj këtu dhe për vizitën në Kosovë. I followed your articles and your books e about kam Islamic Europe, particularly. I kam përcjell artikuj tuaj, libra tuaja në lidhje me Islamin ose rreth Islamit në Evropë veçanti. You remembered us today for a lot of things about the Quranic verses and the Prophet's sayings. Sot na I kujtove shumë ajete nga Kurani dhe thënjet pejgamberit alayhis salam. We as Islamic professors or scholars here in Kosovo, we know we are aware about this what you mentioned here today. Si skolar, si drejtar, si profesor musliman këtu në Kosovë, ne jemi plotësisht vetëdijshëm për rrethonat për gjërat që I përmendës tani sot. I think you spoke less about the future of Islam in Europe than about the Islamic teachings. Mendoj që falet më pak për të ardhmen e Islamit në Evropë, sesa që falet për principet ose mësimet islame. I think that you should speak about the future of the Islam in Europe more than that. Mendoj që duhet kishe folur ose të flisje më shumë për të ardhmen e muslimanëve në Evropë. Or the main challenges that you or we as Europeans do suffer in this time or in the future.
Sepse këto janë sfidat cilat ne mas shumë të i vuajmë të tashmen edhe do të vuajmë tarme. Again, thank you very much for Edhe njëherë du të falenderoj from your wonderful speech. Për ligjëratën tuaj të mrekullueshme. Falenderojmë profesor Xhabir Hamidin, fjalën e ka doktor Mustafa Bajrami. Thank Professor Xhabir Hamidin. Now is Professor Mustafa Bajrami. This time, just because of audience, I'm gonna try to speak in Albanian, and our translator, very good translator, I'm gonna translate to you, if you please. Okay. Sa po dëgjonim ligjëratën e profesorit të nderuar, unë personalisht a mendoj se një numër jo i vogël edhe i dëgjuesve këto sot e nesër nëpërmes internetit do të ndjehet edhe keq edhe mirë. And many people through the internet, they will feel both happy and unhappy. Do me thënë nga ajo që e kemi dëgjuar sot, edhe e kam ndje veten mirë edhe keq. I felt both good and uneasy also. Mirë nga se para neve është një ndër dietarët më të mëdhenj sot në Evropë, por më kontrovers. Greatest scholars in Europe and at the same time most controversial scholars. Për te fjala kontroverse në gjuhën shqipe gjithmonë përkthehet gabimisht, i jepet konotacion negativ, po nuk e ka atë kuptim. Po mos e përkthe këto. Edhe ta që është është, edhe ta. Jo, kontroverse është I shumanshëm. Kuptohet edhe disi Kosovo culture is usually translated with negative connotation, but this is not the case in actual sense. Kontroverse nga se nipin Hasan al-Bannas dikush e quan se është reformator I cili po e dëmton islamin me opcionin e tij tepër debut ndaj islamit. Controversy in the sense that the nephew of Hassan al-Banna, somebody or someone, few people, call him as someone who is actually damaging Islam with his very liberal views or approach Too much liberal towards Islam. Okay. Nga ana tjetër, disa e klasifikojnë si një jihadist I rryer në tokën e Evropës. On the other side, other people consider him as a jihadist, as a Nga në tret e shohim Tony Blairin I cili e propozon ta udhëheqë grupën e qendresës Islamit të Mirfield në Britani. From the third side is that Tony Blair proposes him to lead the group of të Islamit sot në Evropë kundër ekstremizmit të rryer. Islam in Europe against the extremism that you should be leading the Islam and against the extremism. Dhe mbi të gjitha këto jemi ndje mirë që e kemi ligjërues para neve. And above all we felt extremely good that he is in front of us lecturing. Nuk dua të harroj të përshëndes Akejen e posaçërisht drejtorin e saj Husamuddin Efendiun. Like to, at the end, thank Akeya and especially Husamuddin Abbasi. Unë ndjem keq nga ana tjetër. From the other side of the coin, I feel uneasy or feel bad. Nga se ky dietar, this scholar, edhe pas sikur shumë të tjerë, edhe pas 14 shekujve, muslimanëve u rikujtojnë se fjala e parë e zbritur në Kur'an është ikra dhe duhet të lexojnë. Even after 14 centuries, still need to remember to Muslims that the first word revealed in the Quran is Iqra. Ndihemi keq kur për neve, kur muslimanëve ju flitet për drejtësi dhe tolerancë. Uneasy when Muslims still need to be discussed about the justice and tolerance. Edhe ndihemi keq që nipave të asaj gjenerate të pejgamberit alayhis salatu wassalam për të cilën Allahu thot kuntum khayra ummatin ukhrajat linnas jemi në këtë gjendje dhe na flitet në këtë gjendje. Feel bad that to the nephews or to the generations of Prophet sallallahu alaihi wasallam who were told this ayah, still they need to be reminded on these principles. Unë dua të ndalem te fjala drejtësi të cilën profesori I nderuar e potencoi e dije, veç 2 minuta. S'po mbetet kohë për koment. Do të ndalem te fjala drejtësi dhe tash dua të hyj në komentin e fjalës. Na porosit profesori sikur shumë të tjerë të jemi tolerant ne në Ballkan, nga se nëpërmes tolerancës son do të tregojmë se jemi musliman që I do Evropa. Professor
Professor asked us that through our tolerance to be an exemplar, a model for Muslims that Europe likes. Sheikhul Islami I fundit I shtetit Islam Hasan Sabri, Mustafa Sabri, më falni, në librin e tij Mawqiful Ilm wal Aql wal Iman, kur flet për Islamin në Evropë dhe qëndrimin e shtetit Islam, sidomos të pushtetit të sultanit, e ka një fjali paksa të çuditshme, apolitike dhe aislame. Which is apolitical and non-political and non-Islamic, por realitet. But is a reality. Për politikën e shtetit Islam në Ballkan, ai thot kështu. For the politics of Islamic state in Balkans, he says like this quotation. السلطان قد أصاب شرعيا وأخطأ سياسيا. Tash, e ka kuptuar. Po, sultani sa I përket politikës së shtetit Islam dhe sultanit në Ballkan është se fetarisht shteti Islam në Ballkan ja ka qëllu, por politikisht ka dështuar. Pikërisht për shkak të asaj tolerance të tepruar që e ka pas ndaj popujve slav dhe të cilët pastaj janë hakmarrët muslimanëve shqiptar dhe muslimanëve në Bosnë. Exactly due to too much toleration that Muslim community had towards the Slavic nations in the region. Çka do të ishte qëndrimi dhe mendimi shumë I shkurt I profesorit pikërisht e këtë pikë të fundit. Po shukran. Faleminderit. Fjalën e ka profesor Fadramiçi. Falenderoj. Assalamu alaikum. Falenderoj profesorin për ligjërat, organizatorin, juve prezent këtu. Ne në të vërtet jemi para një agresioni europian edhe botëror që ndodhet në Kosovë si popull edhe me përkatësi kombëtare edhe fetare. E kuptova modelin e integrimit të muslimanit në Evropë nëpërmes ligjëratës që tash I nderuar profesor na I tha. Edhe nëpërmes muslimanit si individ edhe islami. Kemi këtu problem edhe integrimin e muslimanit si individ në Kosovë, po edhe islamit në tërësi si fe. Por ne Kosova është konceptu ose formu si një diçka artificiale me një koncept laik, kurse Perëndimi dhe Evropa gjithmonë na trumbetoj që do të jetë shtet demokratik. Na pikërisht e dojnë një shtet demokratik, po mund të jetë edhe pushteti laik. Edhe në atë shtet demokratik të realizojmë ato të cilat profesori neve këtu na dha një ligjërat në aspektin individual, por na si aspekt shoqëror dhe kolektiv. Ju faleminderit, ma bëni hallat. Sepse diskutuesit tani ja dojmë fjalën profesor Tarikut. Falenderoj. Bismillahirrahmanirrahim. It's okay? Yeah. Bismillah. Thank you for your comments, all of you. Faleminderit për komentet tuaja. Now we're going to be confused. He doesn't know in which language. First, let me just thank him, because it's very, very difficult what he has been doing this evening. Subhanakallah. And he was translating, we were on TV just before in the afternoon, and I forgot him. And I went speaking very quickly, and he tried trying to, and he did a good job. Until he gave up. Even now we are on some other TV live. Okay, so. okay. So. Kam përkthy në një emision që ishte në Klan Kosovë dhe tha sa po fillova me fol atje në Klan Kosovë, tha kum harru që ka përkthysta edhe mos ka pas simnal. What you are saying about Europe and the way Western European countries, but not only. Çfarë po thoni ju për Evropën dhe për mënyrën se si vendet perëndimore evropiane? Also in Eastern Europe. Gjithashtu edhe vendet evropiane lindore. The fact that the Muslim presence
was not acknowledged. Fakti që prezenca e muslimanëve nuk është njohur, nuk është pranuar. That this was perceived as a minority. Është marrë si minoritet. Not being subject and citizens and autonomous. Qenurit subjekt, jo qenurit qytetar autonom. This is something which is completely true and known. Kjo është diçka që është plotësisht e vërtetë dhe diçka që është plotësisht e njohur. My point pointa ime është was not to deny this. Ishte jo për ta kundërshtuar këtë gjë, but to ask from where you are. Po për t'ju pyetur juve që prej ku ju jeni, what could be the right answer and the right contribution for the future. Çfarë mund të ishte përgjigjja e vërtetë dhe çfarë mund të ishte kontributi i vërtetë për të ardhmen. When we speak about justice, kur flasim për drejtësinë, autonomy, right to be free, të drejtën për të qenë i lirë, which is in one of the books that I wrote on radical reform. Që ndodhet në një nga librat që unë kam shkruar në reformat radikale. Saying that what nations and countries need is complete autonomy. Duke thënë që atë çfarë kombet dhe vendet kanë nevojë është autonomia e plotë. And to be subject of the history. Dhe të jenë subjekt të historisë. This is what is the answer. Kjo është ajo që është përgjigjja. Kjo është përgjigjja. But there is one option. Por ka një opcion. One is to play the victim. Një është të luash rolin e viktimës. The second is to stand up and to know who we are. Edhe dyta është mu ngrit edhe me ditë kush ne jemi. To respect ourselves. Të respektojmë veten tonë. Our past. Të kaluarën tonë. And to be ready for the future. Dhe të jemi të gatshëm për të ardhmen. So this is my main point. This is what I am trying to say. Kjo është pointa ime kryesore, kjo është ajo çfarë unë po mundohem të them. I agree with your point. Pajtohem me pointën tuaj. I want to thank you for coming and telling us your story. Dua të falenderoj juve profesoresh që dalët ose erdhët dhe na treguat tregimin tuaj. For two reasons. Për dy arsye. The first one is the woman who told you when you were young. E para është ajo grua që ju tha juve kur ju ishit e re. That you cannot enter and you cannot come was wrong. Që ti nuk mund të futesh në xhami, dhe ti nuk mund të vish në xhami në këtë mënyrë, ishte e gabuar. Because the mosques, sepse xhamiat, the place of educating the teenagers and the young Muslims. Vendi për të edukuar të rinjt musliman. This is where you should be welcome. Për këtë ti duhet të ishe e mirëpritur. To get a better understanding of Islam. Që të merrje një kuptim më të mirë të Islamit. And not to be judged. Dhe jo që ti të gjykohesh në atë moment. Even in the Quran it is said to the Prophet ﷺ. Edhe në Kur'an I thuhet profetit alayhi salam. Alayka al-balagh wa alayna al-hisab. You have to spread the good news and we are going to judge. It's not for you to judge. Citat, ti duhet ta shpërndas lajmin e mirë, ndërsa ne jemi ata që e gjykojmë. Ti nuk duhet të gjykosh. So she was wrong. Ajo ishte gabim. And we hope that with time people who are judging at the doors of the mosques are going to shpresojmë që me kalimin e kohës ose në këtë kohë njerëzit që akoma gjykojnë në dyert e xhamive are going to reform themselves. Do ta reformojnë veten e tyre. But your reaction is understandable. Mirë po, sjellja juaj, reagimi juaj ndaj asaj situate është I kuptueshëm. But you are wrong as well. Mirë po ti je gjithashtu gabim. You are wrong because you judge the mosque. Je gabim sepse ti e gjykove xhamin. And you prevented yourself from going there. Sepse dhe ndalove veten tënde për të shkuar atje. Because of what a woman told you. Në bazë të asaj çfarë një grua të tha ty. You confused Islam with this woman. Ti e ngatrove Islamin me këtë grua. While you needed education still.
në atë kohë kur ti akoma kishe nevojë për edukim. So never let the people Kështu që mos I lejoni asnjëherë njerëzit be an obstacle between you and God and të Allah. bëhen pengesë mes juve dhe Allahut. Go beyond that. Shkoni më larg se aq, më tutje. If she was wrong and you were right, Nëse ajo grua ishte gabim dhe ti ishe drejt, kishe të drejt, you should have gone there ti duhet të kishe shkuar për atje përsëri to help her to be right. dhe ti ndihmoje asaj gruaje që ajo të drejtohej, që ajo të drejtohej. Now about your personal journey, Tani për udhëtimin tuaj personal, Islam has requirements. Islami ka kërkesa. And the first one is modesty. E para kërkesa është modestia. And the headscarf, for example, is an Islamic obligation. Dhe shamia e kokës, për shembull, është një obligim islam. No one Askush can impose onto you to wear it. Askush mund të imponoj. Askush nuk mund të imponoj. This is your personal journey. Kjo është udhëtimi juaj personal. But the more you come close to God, Sa më afër që afrohesh me Zotin, the more you should understand the very essence of modesty. as më shumë ti do ta kuptosh esencën e qenurit modest ose modestisë. No one can judge you on that. Askush nuk mund të gjykojë ty në këtë. But don't foolish yourself. Mirë po, mos e mashtro veten tënde. Don't foolish yourself. Mos e mashtro veten tënde. The way you dress shows the state of your heart. Mënyra se si ti vishesh e tregon gjendjen e zemrës tënde. So you are alone, but this is your responsibility. Kështu që ti je e vetme, por kjo është përgjegjësia jote. You cannot dress in a way you want to please human beings. Ti nuk mund të vishesh në një mënyrë që ti kënaqësh ose bësh të lumtur qenjet njerëzore. And at the same time say I am always with God, with Allah. Dhe të njëjtën kohë thuash që un jam gjithmonë me Allahun. Islam is a very demanding religion for your conscience. Islami është një fe shumë kërkuese për vetdijen tuaj, conscious or vetdijen. No one in this room can judge you. Askush në këtë dhomë sallë nuk mund të gjykojë ty. But know that Allah is looking at your heart and you are going to be judged. Mirë po, dije që Allahu është ai që shikon edhe do të gjykohesh. On this is your journey now. Për këtë ose pas kësaj, ky është udhëtimi juaj. About what you are saying. Dhe në lidhje me çfarë ju thatë. Thank you for welcoming me here and being here. Faleminderit që më mirëpritet këtu. And just one thing about what you said. Edhe dua të kthehem edhe një herë çfarë profesoresha tha. You are the third person Jeni personi I tretë that I'm meeting today. që po e takoj sot. Someone who is not really within the Muslim community who is telling me Dikush nga komuniteti jo islam, domethënë jo musliman, që po më thot mua, what we hear about Islam in Kosovo is all about haram. që më thot mua që ka dëgjojmë rreth islamit në Kosovë është vetëm rreth haramit. And I think that all of us, we should listen to this and say, we should talk about haram, but we should talk about Islam in a wider way. Dhe gjithë ne, unë mendoj pra, që gjithë ne duhet ta dëgjojmë këtë argument, dhe ne në vërtet duhet flasim për haramin, mirë po më shumë se kaq duhet flasim për islamin dhe atë në një formë ose mënyrë shumë më gjatë. It's important to get the in-depth of this religion. Është më rëndësi me marr thellësinë e kësaj feje. So, you are saying I should have spoken more about the future. Çfarë ju thatë, unë do të duhet kisha folur më gjatë për të ardhmen e muslimanëve në Evropë. In fact, all my talk was about the future. Në të vërtetë, e gjithë ligjërata ime ishte për të ardhmen. Because what I was saying is that the challenges of the future Në fakt, çfarë unë thash, sfidat e të ardhmes are based on this very understanding of Islam. Bazohen në këtë kuptim të islamit. So when I am talking about understanding Islam, kur flas për
të kuptuarit e Islamit, when I'm speaking about justice, kur flas për drejtësinë, when I'm speaking about our contribution in arts, social justice, solidarity, kur flas për kontributet tona në arte, në drejtësinë sociale, në these are all challenges of today këto janë sfidat të sotshme, in order to change the future. në mënyrë që ta ndryshojmë të ardhmen. And I would tell you something, you know, I wrote a book called Do t'ju thosha diçka, unë kam shkruar një libër të titulluar What I Believe. Çfarë unë besoj. And I'm talking about the future, the perception of our future. But really, Atje flas për të ardhmen, për perceptimet tona për të ardhmen. I really don't think that our future challenges Në fakt unë nuk mendoj që e ardhmja na sfidon. Are coming from outside. Të sfidat tona të ardhmes na vijnë nga jashtë. Nuk mendoj që sfidat e të ardhmes na vijnë nga jashtë. So this is why I was speaking from within. Prandaj unë isha duke folur për brenda. Now a second part of this talk could be the external challenges and what are the priorities. Një pjesë e dytë e kësaj ligjërate do të ishte për faktorë eksternal. Çfarë janë të jashtëm dhe cili është vizioni, duke shikuar nga jashtë. But I don't want to go too quickly to the external factors, not coming to the very deep understanding of Muslims. Unë nuk du me shku shumë shpejt në faktorë të jashtëm pa i kalu në për faktorë të mbrendshëm. Because I think that many Muslims are not equipped. Sepse mendoj që shumë musliman nuk janë të pajisur. To get the understanding of what are the future challenges if they don't get the dimension from Për të marrë kuptimin e cilat janë sfidat e të ardhmes. Para se But I got your point anyway. Mirë, po sidoqoftë unë e mora ose e kuptova pointën tuaj. What you were saying and what you were happy and the controversial, which is not negative in Kosovo. Çfarë ju thatë edhe çfarë ju ishit lumtur dhe për termin kontroversal që nuk është negativ në Kosovë, që e shpjeguat më vonë që nuk do të jetë negativ. To tell you the truth, I knew from the very beginning me thonë të vërtetën ose drejtën unë e kam ditë prej fillimit that I was going to face problems. Që unë në fakt do të përballem me probleme. I am very critical of some of the understandings within the Muslim community and some attitudes. I disa kuptimeve dhe i disa qasjeve në brenda komunitetit musliman. So some Muslims musliman are saying about me that I am Tariq Ramadan kafir murtad. Disa musliman thojnë kështu për mua. So this is coming from the Muslims. Kjo vjen nga muslimanët. And as you said from the other side, dhe qysh ju thatë nga ana tjetër, Tariq Ramadan irhabi, jihadi, salafi, wa ila akhiri. So all this is said by Muslims and by non-Muslims. But please, can I tell you something? I don't have a problem with the concept of controversial. But facts should be facts. Today I was on the TV and I was talking with the journalist. And he was getting facts from Wikipedia. If a student is coming to me with Wikipedia, he can take back his paper. Nëse një student vjen të unë provim me informatat Wikipedis, ai mundet me marrë letrën e provimit me vete. Wikipedia is not a source. Nuk është burim Wikipedia. And many things that you find on internet are taken from, for example, the articles on me on Wikipedia. Për shembull, artikuj për mua ose rreth meje në Wikipedia. You know, I'm the grandson of Hassan al-Banna. Dini që unë jam nipi i Hasan al-Banna. This is a fact and I'm proud of it. Kjo është një vërtet për cilën unë jam krenar. And anyone who is going to come to criticize my grandfather, I will ask him first, what have you read?
What do you know? Dhe gjithkush ose çdo kush që vjen tek mua dhe kritikon gjyshin tim, s'pari do ta pyesin atë, më thuaj çfarë ti ke lexuar. I may agree or disagree, but I respect his historical contribution. Por unë respektoj shumë kontributin e tij historik. So we find in Wikipedia things that, for example, what you said about Tony Blair. Kështu që në Wikipedia ne gjejmë edhe gjëra sikur ajo që ti ju thatë për Tony Blairin. That's wrong. Kjo është e gabuar. Tony Blair asked me to be in one commission. Tony Blairi më kërkoi mua, ka kërku mu të jem në një komision, marr pjesë në një komision. On radicalization. Ose për radikalizim. Radikalizimit. Radikalizmi. I accepted with one condition. Dhe unë e pranova me një kusht. I should be able to speak my mind completely free. Dhe e pranova me një kusht që unë do të jem i lejuar dhe jaft ta flas mendjen time në mënyrë plotësisht të lirë. Mendimin tim në mënyrë të lirë. And I was very critical of the foreign policy of the British government. Edhe në atë kohë isha shumë kritik i politikës jashtme britanike. And this was for 1.5 months. Edhe kjo zgjati një muaj e gjys. 2 meetings. 2 mbledhje. No money. Pa parë, jo s'ka pas asnjë parë. And clear criticism. Edhe kritika të qarta. But some use this to say, look, Tariq Ramadan is working with the British government. Mirë po, disa e përdorën këto për të thonë që shiqoni Tariq Ramadani po punon për ose me qeverinë britanike. No, you never said that. Ti nuk e the në fakt këtë. When it is said Tariq Ramadan worked with Tony Blair, this is what couldn't be understood. Mirë po, kur ti nuk e the këtë. No. You didn't say it, but it could be understood that I was working for the government. Ti nuk e the këto, po do të më thonë që sa të përmendsh Tony Blairin dhe pastaj Tariq Ramadanin, nën kuptohet që këta dy punojnë njëri me tjetrin. So this was never the case. I was always clear with the government. Kjo asnjëherë nuk ka ndodhur, edhe unë kam qenë gjithmonë i qartë që. So when you come here and you listen to what I'm saying, kur vjen këtu dhe dëgjon atë që unë po them, po ligjeroj. If you listen carefully to what I'm saying, nëse e ke dëgjoni me kujdes, you can understand why for some Europeans I'm very dangerous. Mund ta kuptoni pse për disa evropian unë në fakt jam shumë i rrezikshëm. And I accept to be very dangerous in that way. Edhe unë e pranoj të jem shumë i rrezikshëm në atë mënyrë. I'm not talking about violence. Nuk po flas këtu për dhunën. I'm not talking about killing people. Nuk po flas për vrasjen e njerëzve. I'm not talking about Islam being a foreign religion. Nuk po flas për Islamin të qenurit i feje e jashtme, huaja. I'm saying we are Muslims, Europeans, and we are going to contribute and we are at home. Unë po them, ne jemi musliman, ne jemi evropian, ne duhet dhe do të kontribuojmë dhe ne jemi në shtëpinë tonë. And for those people who don't want this is very dangerous. Dhe për ata njerëz, gjithë ata njerëz që nuk e duan këtë, kjo gjë është shumë e rrezikshme për ta. And we are not going to give up. Dhe ne nuk do të dorëzohemi, nuk do të çojmë durr nga kjo ide, të koncept. This is why, in fact, they want to make me dangerous because I would face the West. I'm saying exactly the opposite. Dojnë të më bëjnë mu të rrezikshëm sepse unë në fakt do ta përballem me perëndimin. I'm saying exactly the opposite. I'm not facing the West, I'm shaping the West. Unë po them në fakt unë po them bashkë kundërtën e saj, unë nuk po e përball, nuk po përballem me perëndimin, po unë po e formsoj perëndimin, po jap formë. Do you know what is the name of my next book, inshallah? Do ta dini cili do të jetë titulli i librit tim të ardhshëm, inshallah? Our West. Towards a new narrative. Our West. It's our West. Perëndimi jon drejt një narrative, drejt një përshkrimi. Profilin tonë. The last point about, we were too tolerant. Pika e fundit në lidhje me atë që ne në fakt u bëm shumë tolerant. What was said by the scholar that by being too tolerant we went towards a failure. Duke u bërë shumë tolerant ne dështum.
Atë që e përmeni profesori, I think that yes, it could happen that the Muslims sometimes mendoj që po, muslimanët nganjëherë confused wisdom with weakness. e ngatrojnë urtësinë me dobësinë. We are open and respectful, Ne jemi të hapur edhe respektues. but with a clear position of justice and power. Mirë po me pozicion të qartë të drejtësisë dhe fuqisë. But to compromise on our principles to show that we are tolerant and, Me bë kompromise në principet tona për treguar që ne jemi tolerant, and confusing tolerance with compromission, edhe me ngatru tolerancën me të banërit kompromise, this is not acceptable. kjo nuk është e pranueshme. So the Muslims should stand up. Muslimanët duhet të ngrihen ose të qëndrojnë. Okay, so I would agree that sometimes Pajtohem që ndonjëherë we should not confuse tolerance with weakness. nuk duhet ta ngatrojmë tolerancën me dobësinë. Last point very quickly about what you said when we were talking about, the Muslims here. Even in Western Europe, I'm not talking about integration and all this business about integration. This is politics and ideology. Pika e fundit për çfarë profesor Fuad Rami që përmendi rreth integrimeve, është rreth integrim, tha edhe në Evropën perëndimore nuk jam fort i thari integrimeve. Gjithë çka ka të bërë me integrimet është krejt politik. So you are, as Kosovar, you don't have to integrate to anything. This is your country for centuries. You are at home and that's Si Kosovari nuk duhet të integroheni në asgjë, ju jeni në vendin e juve, kjo është shtëpia juve, jeni në shtëpinë e juve. So now it's with this confidence Tani me këtë konfidencë that you have to respond to all the claims ju duhet të përgjigjeni ndaj të gjitha kërkesave on democratic processes në procese demokratike that are used in fact to put you in a situation of dominated people. Që përdoren për t'ju nxjerrur juve në situata të njerëzve të dominuar. So if the claim for democracy is to put you in a situation where you are under colonization or apparent colonization or controlled democracy, this is not going to be right. Nëse kërkesat për demokraci dhe demokratizim bëhen për t'ju vendosur juve në një situatë kolonizimi ose situatë nënshtrimi, kjo nuk do të ishte mirë. So I have an understanding and a strategy in the dialogue. Unë kam një lloj kuptimi të kuptuari dhe një strategji në dialog ose për dialog. My understanding and my strategy is one Kuptuari dhe strategjia ime është një gjë. I'm not going to let you use the words and give me the definitions. Unë nuk do t'ju lejoj juve t'i përdorni fjalët dhe t'mi japni definicionet për to. I'm going to use the word and give an objective definition. Unë do t'i përdori fjalët edhe për to fjalë do t'jap një definicion objektiv. And if you have a question, sometimes I have a question about your question. Nëse ti nganjëherë ke pyetje, në disa raste unë do të kem pyetje për pyetjen tënde. So the Muslims should be equipped intellectually to say, okay, come with your question, I have a question for you. Prandaj muslimani do të jetë i pajisur intelektualisht. Ti thot, hajde me pyetjen tuaj se unë kam një pyetje për ty. My understanding of democracy is for the Kosovar people to be able to be independent, to choose for themselves and to decide what is their country, who is going to run here and which culture is theirs. Kuptimi im mbi demokracinë është që kosovarët të jenë të aftë, të kenë mundësi të vendosin, të jenë të pavarur, vendosin për veten e tyre edhe të vendosin se si ata dojnë me organizu jetën. This is a power struggle. Kjo është një luftë për pushtet faktikisht, luftë për fuqi, për pushtet. It starts with words, terminology, and it ends with the democratic processes. Fillon me fjalë edhe me terminologji, definicione dhe përfundon me the democratic process. Përfundon me procese demokratike. But it might be, and I will end with this, it might be unë do ta përfundoj me këtë, mund të jetë that also one of our main problems in Europe
Edhe njëri nga problemet tona në Evropë. And even with you when you have independence in this country. Edhe me juve kur e keni pavarësinë në këtë vend. That you see Muslim majority countries not supporting your case. E shihni që shumica ose vendet me shumicë muslimane nuk janë të parat që e mbështesin rastin tuaj. And you have the right to ask them with whom are you playing. Edhe ju keni plotësisht drejt me pyet ata me kanë jeni ju. For political interests. A po luani për interesa politike? You are not sticking to your principles and supporting your brothers and sisters? Për interesa politike ju nuk po qëndroni ndaj principeve tuaja dhe nuk po i mbështetni vëllezërit dhe motrat tuaja? It might be that one of the main problems of the Muslims Prandaj mund të jetë që njëri nga problemet më kryesore të muslimanëve are some hypocritical stands coming from other Muslims. Janë disa qëndrime hipokrite që vijnë nga muslimanë të tjerë. Let us reform our house. Ta reformojmë shtëpinë tonë before criticizing the West. Para se të kritikojmë Perëndimin. Wallahu a'lam wa ana wahkam. Selam aleikum. Falenderojmë këtë në fund profesor Tarikun. Sidomos me fjalët e fundit që ka I foli, mendoj se vërtet përshkrimin fillestar që ja bëra, në të cilin kam qenë mjaft I hamendur se am lejohet a sum lejohet ta përdori se është një buldozer I promovimit të lirisë së mendimit dhe vlerave të shura demokracisë, mendoj se vërtet tani kam të drejtë edhe të plot që ta llogarisim si të tillë. E lusim Zotin që ta shpërblen për mundin e marrur, të na viziton këtu. Ju falenderojmë gjithë juve për kohën e çmuar që e keni nda. Falenderojmë mediat, sidomos televizionin Rokum, I cili ka dhënë drejt për drejt I krejt këtë organizim. Edhe gjithë të tjerët në të njëjtën kohë ju informojmë se edhe pse ne si asociacion për kulturë, edukim dhe arsim AKEA nuk jemi organizat fetare, por jemi organizat kulturore, megjithatë mendojmë se është obligim I gjithë shoqërisë civile edhe I gjitha organizatave kulturore që të promovojnë pra vlerat e mirëfillta që I ka populli jonë dhe kombi jonë, prandaj padyshim se një prej vlerave të mëdha të këtij kombi, padyshim se janë edhe religionet që I posedojmë, e sidomos ai Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.